Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Presidenti Zelensky del me deklaratën bombë, vetëm kështu mund të zgjidhet konflikti. Presidenti I Ukrainës Volodymyr Zelensky është prerë I vendosur se nuk do t'i dorëzohet sulmeve ruse, ndërsa ka ritheksuar se konflikti do të zgjidhet vetëm përmes dialogut mes liderëve të Ukrainës dhe atij të Rusisë, bazuar tek një kompromis ndërsjellët. Zelensky ka folur për gazetën gjermane Bild, ndërsa ka theksuar se në çdo kërkesë për negocim, qëllimi vetëm është t'i japë fund luftës me Rusinë. Konflikti mund të zgjidhet vetëm përmes dialogut të drejtë për drejtë midis liderëve të Ukrainës dhe Rusisë në bazë të një kompromisi të ndërsjellët, ka thënë ai. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.